Ekspertët e Shqipërisë dhe Kosovës miratuan sot një plan bashkëpunimi për të ndërtuar një linjë interkoneksioni nga Tirana në Prishtinë. Linja është 238 kilometra e gjatë dhe projekti 58 milionë euro parashikon ndërtimin e saj brenda 20 muajve, së bashku me fuqizimin e stacioneve që do të përsjellin energjinë elektrike nga një vend në tjetrin. Korrespondenti Ilirena Golli njofton nga Tirana. Shqipëria dhe Kosova nënshkruan sot një memorandum mirëkuptimi për ndërtimin e linjës së transmetimit të energjisë 400 kV midis Tiranës dhe Prishtinës. Përfaqësuesit e dy ndërmarrjeve të transmetimit, Ymer Balla nga Shqipëria dhe Fadil Ismaili nga Kosova, nënshkruan në pranit antarve të qeverive përkatëse dokumentin për ndërtimin e linjës së interkonjeksionit Shqipëri-Kosovë që do të mbështesë zhvillimin ekonomik të dy vendeve. Projekti 58 milion euro i ndarë midis dy vendeve që do të financohet nga qeveria gjermane dhe banka KfW parashikon ndërtimin brenda 20 muajve të një linje 238 kilometra të gjatë dhe fuqizimin e nën stacioneve elektrike midis Tiranës dhe Prishtinës. Ministri i Ekonomisë së Shqipërisë Genz Ruli tha në forumin Strategjia për tregje të hapura shqiptare dhe rajonale se burimet energjetike të Shqipërisë dhe të Kosovës mund të jenë fare lehtë bashkëpunuese me njëra tjetrën në dobi reciproke. Një nga problemet që ne kemi më theksuara është nëse politikanët, ekspertët e fushës në Europë kudo pranojnë që kanë humbur një dekadë në mosbërje investime, në mosmarrjen e vendimeve të duhura. Ne këtë kohë të humbur e kemi shumë të madhe. Dhe prandaj dhe presionin për të mos humbur më as edhe një orë, as edhe një vit, e kemi disa herë një më të madh se tjerë dhe një imperativ më të mosdoshëm. Ndërsa zëvendës Ministri Ekonomisë së Kosovës, Bedri Hamza, thot se qeveria Kosovës të është e gatshme këtë vit për investime mbi 100 milion euro në fushën e energjetikës me bindjen se kjo ndimon zhvillimin ekonomik të Kosovës, Shqipërisë dhe të rajonit më gjerë. Prandaj duke bazuar në faktin se Kosova ka potenciale për prodhimin e energjisë elektrike nga termocentralet, dhe sonë në Shqipëri ekziston potenciale të mira për zhvillimin për prodhimin e energjisë elektrike nga hidrocentralet, unë besoj edhe jam shumë i sigurt që ne jemi dy vende, janë dy sisteme energjetike që mund të jenë edhe do të jenë të ardhmen komplementar mes vetit dhe ne në një të ardhme do të zgjellim problemin e furnizimit me energji elektrike që është një pengesë për zhvillimin edhe të ekonomisë edhe për tërheqjen e investimeve direkte. Jam shumë i sigurt që në një periudhë të ardhme ne nuk do të ballafaqohen dhe bizneset nuk do të ballafaqohen me një vështësi të tillë dhe ne si qeveri do të vazhdojmë edhe me futjen e kapitalit privat në këtë sektor, po edhe me ndihmën edhe nga buxheti për zhvillimin e këtij sektori. Ekspertët theksuan në këtë forum se Kosova me burime të shumta të energjisë qymyrgurit dhe Shqipëria me burime të shumta të energjisë nga Lumenjë janë të destinuara për të bërë bashkëpunuese në këndvështrimin e tregut më të gjerë rajonal. Shqipëria me hidrocentrale dhe Kosova me termocentrale, po huan ata mund të shndërohen në një sistem prodhues të konsiderueshëm të energjisë me çmime të ulta dhe të pranueshme. Por mungesa e linjave të transmetimit deri tani për shkak të izolimit shumë vjeçare ka penguar bashkëpunimin më të gjerë në sektorin e energjisë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.